bandat dhe kusante e Sali Berish e përgjakëm dhe demokracinë e fundit, zgjedhjet e fundit, e përgjakëm në ashtu, nuk e ngrit asnjë vrasjen e atij Erin Gjuvanit në Elbasan. nipit Po. të Gjuvanit, do më thonë, të Alexander Gjuvanit Mafë të Elbasanit, tur, ata vranë demokracinë. Kjo të regonë që partijat demokratike, banda e gangsterve ti, në kanë prej shumë herën besë, kanë ardhë me dhunë, dhe me dhunë kur nuk do të morën votën e shqiptarëve. Me dhunë do morën vetëm urrëtin, vetëm do të vinë duke u zvogluar. Unë i bëj thirrje qeverisë, jo se ka 1000 probleme, ka shumë, ka rritjen e pensioneve, ka probleme sa të duash. Dhe i bëj thirrje që duhet merren tani me reformën drejtësi. Reforma drejtësi është çmimi i dytë i Shqipërisë. Atje shqiptarët duhet të gjejnë drejtësi. Duhet të fshihet nga kujtesa kjo drejtësia, sepse Shqipërinë ka vrarë 25 vjet gjyqësor i korruptuar. Kjo është një organizatë kriminale, marrje me këtë. A e kupton? Po, sotri. Prandaj edhe sot këto nuk u lëvërdis opozitës që të mos hynë në parlament, nuk u lëvërdis fare, nuk u lëvërdis se çfarë ndodh. Po u lëvërdis vetëm rujtja pasurisë tyre personale dhe për të shpëtojnë prangave. Prandaj unë them që e përgëzoj edhe ata ambasadorën amerikane që ndalin një gjakderdhje, për arsye sepse ishte përgatitur nga presidenti për të derdhur gjak me çdo kusht, me çdo i bëj thirrje presidentit, ndaloj gjuhëtinë e shtrigave zotëri dhe bashkohu interesave të popullit. Jo të bësh luftë si Don Kishoti atje dele thot merrni sfurçe, spata e ashtu doli aty është shumë e turpshme. Ai duhet të jetë burr shteti, mor, duhet të përfaqësohet shteti, mor. Çuditë dy janë me atë sjellje të atij njeriu.